Më ike ditën që më linde, Flor Mumajesi prek me dedikimin e ti për nënën e ndjerë. Më mungon, kantautori dhe këngëtari i njohur Flor Mumajesi sot feston ditë lindjen. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mirpo, këngëtari ka publikuar një story ku kujton dhe nënën e tij të ndjerë. E ndër të tjera shkruan se nëna e tij i mungon shumë dhe asnjë urim nuk ia mbush dot shpirtin kur ai nuk ka një telefonat nga nëna e tij. Sot u zgjova i djersitur dhe se bëra të çohem nga krevati, më erdhi era loke, era mamush, era mam, era që më ka rritur, era jetë, era që vdisja të nuhasja duke zhytur kokën në shaf. Era më e mirë në botë, ka shkruar e ndër të tjera. Në përmjet muzikës kanë darë vite copës dhe shpirti, prej kohësht nuk e bëjmë, mbase prandaj undjeva kaq të nevojshme të ndaja dhe aq shpirt sa më kam betur me këtë foto, dhe pikërish sot, sepse sot është dita e ditëlindjes time, por njëkohësisht edhe dita që ti më lema.